që kur u bisedua për operacionin, me që ajo lampi ose ajo pjesa e tumorale ishte e rendit gati 5 cm, dhe doktorët ju e diskutuan edhe këtë, do më thënë që të mund t'i bëni një mastektomi vetëm për një njo. Edhe me thënë drejtën, unë i bisedova dhe me djanin i thash, biseduaj edhe ti me doktorin, thash, po i thajmë edhe unë, se po bëjt të ashtë me dërtejtë sa gjera që jam dhe ashtu, ti me shoqe ishte edhe kështu me gjoks pak të madhë, ta themi të shi, edhe i thash unë, ka vënda ty, t'ja heqin atë, po jo gjoksin. Edhe vërtet, ashtu bëri doktori, ishte një kirurg indian i mrekullueshëm, i hoqi vetëm lampin, ka bërë një operacion leges arti. Në atë gjoks që ka bërë ai operacionin, as vija nuk i duket, dhe i ka hek 10 limfonoda. A pse kishte? Po ajo ishte se e kapi, ajo e ka kapë në mes shkallës 2 dhe 3. Kështu që ishte një stat shumë delikat. I bëri 2 kimio, e radiation pasaj. Sigurisht edhe forca e saj ka qenë jashtë zakonisht optimiste. Çfarë thoshte? Do më thënë kishte besim. Do shpëtoj? Unë dhe të kaloj. Po si thoshte, jam në Amerikë, do shpëtoj? Jo, jam në Amerikë. Jo, po si thoshte? Po më ka daj, babait kështë par një ndër. Që i, sigur babait kështë thënë, me dhe emrin për gëdhelës i përdorë, dhe mos ki frikë, ti dhe të kaloj, ti dhe bësh shumë mirë, prandaj... Asta e bukur. Në ti që në njerë ndikon shumë kjo besimi që ke, prandaj njerës që keni të afërm, thueni që e keni par ju atë ndër. Dhe ti do shpëtosh, unë e kam parë në ndër, ti do shpëtosh. Jo vetë majtë. Pesha e fjallës, pesha e fjallës. Jo vetë majtë, zërën Dina, po mas 2 vjetë, që i kështë 3 vjetë, jo. Do më thënë, ishte bërë pastor, duhet t'jenë 4 vjetë, i vjen një shoqe që këshin qenë mësusën një të në shkollë, me kancer, ishte operuar në Greqi. Dhe erdi në Amerikë të vazhdojnë të ato, por asaj ndërkohë i ndodhe një fatkesi i madhe i digjë, në duart e saj i digjë, lajme, infarkt. Duket ajo trunditje e madhe, mund të këtë jenë një nga arsyet, që ajo pat një recidiv. Ajo vinte këtë me shoqe dhe e kishte eshë, i kjoj të regonte, si e kalova, mos ki fri, ki i pëtë korajo, edhe ajo sa herë që vinte e shikonte, si, pa them që si një përëndi, do më dhënë edhe, rinë të këne dhe, unë e leja flinë të bashkë për i vonin, edhe kështu që, për fatkesisht ajo, ajo ndërrojet, edhe, me thënë të drejten, u të rëndit shumë. E një të gjë ka qenë edhe me një zonjë tjetër, vinte, masa është kjo që i përmëndet juve, se vinte në shpia ty këneva, ajo ka shkryt edhe një liber, është tjetër, ishte një tjetër zonjë në vinte në plajsh, kur neve rrinim para disa vitesh për disa muaj, edhe ajo me kancer, ajo bënte kukla dhe... Ka qenë Nina? Nina. Nina për ju? Pa. Nina Jaqo. Po, po Nina Jaqo. Nina Jaqo. Nina Jaqo. Nina Jaqo. Jo një herë. Po Nina Jaqo mund në vinte, që të themë mundë, më thënë, gjithdo 4-5 ditë. Dhe mi vonin edhe... Nina si adoli. Ashtu, edhe ajo nuk e adoli. Si adoli. Sepse, disa zonja dhe zonjusha e adalin, disa zonja dhe zonjusha nuk e adalin. Rudina, doja të shtoj edhe këtë që është shumë rëndësishme mështetja që gratë që kanë kaluar kancerin që apo janë, t'i japi njëra tjetërës, ajo që në Amerikë... Edhe kjo, se ja e përmëndit, edhe të bëjnë humor në familje. Ka për humor, ne kemi ngritur me trupin, me gjitha. Duhet ngrisht, duhet ngrisht, krejt moralin e familjes. Do më thënë... Takohen, kanë ku takohen gratë, atë do thoja, ne kemi hapu një platform, që quhet fjongërodhës.al, dhe aty ne, me gjithë zonjat e prekura kanceri gjërit, që ne janë bërë antare aktive, bëjmë biseta... me mjetë, me psikolog, numri i regjistruar që ne kemi është rreth 250, po varet si kanë angazhimet. Kanë kryuar dhe një grup në WhatsApp dhe zhë ditë thonë me mëngjesi, jeti, unë jam sot në dasëm, jam lyrë saj, bukurje bërë ti. Dhe më thonë, është një grup që e majnë dhe është shumë rëndësishme. Psikoterapia, zë Rudina, është një nga elementë, sidomos për këtë smundje, sidomos për këtë smundje. Bisedat me njëna tjetërn, supporti, ose e kaluar, që i tregon ajo,
unë e kalova, unë e bëra, ti do ta kaloj. Sepse di si është. Për shembull, shumë njerëz thon, njerëz se s'kan lidhje, për shembull, sa ka kaluar, po me të dëgjuar thot, nuk ka shpëtim kjo. Po i the kështu mbaroi. Sigurisht. Për çfarë të lodhet një njerëz të bëj kimio, të ngelet pa flok, pa gji, pa mend dhe pastaj të vdes? Deri ditën e fundit, ja them sinqerisht, deri ditën e fundit, ato që janë smura se i kam pa, këte shoqen e ngushtë i vonit, kanë besim se do jetojnë. Prandaj, ajo kurajo që jepet, ajo ndim shpirtërore që jepet, i ndimon një zërëni shumë. Sigurisht, smundja, si që thamë, është shumë e keqe, shumë ashtu, por njeriu duhet bëjt pa mundër pra ta kapërcyer. Por, kjo